Kejt në rregull, kish bo performance perfekte. Po nëse referi e kish dhonë që të karton të kuq, loja kish ndryshu totalisht. Këtu kërkush fajet si ka përpos atij bossit të FIFA-s, që e admiron këtë pleshtin, edhe në për çdo botëror duhet mja fal ka një sen të ri. Sepse nëse i shkon rrugë e hajrit që thojnë, ti shkon mare mirë, i shkon të nejt tek tribunat nga tifozëve. Për arsye që me rregulla e me normale ky sen do të karton i kuq. Veç kështu një komën. Po unë po due m'ja u kujtue një moment kur Bisha ose mbreti i futbollit ja jep 3 gola një super Spanje, qysh e din aton se çfar futbollist e çfar talenta shka. Atëherë shikoje qët video, pastaj kom e do fjalë për këtë pjesë. El Bicho, hat-trick? No. Hat-trick? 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 Hat-trick! Hat-trick! Po keni alo dyshime që kjo është ma i mirë, do më thonë nuk i afrohet kërkush nga tina. Kjo është thjesht ikona e këtij sport. Edhe si vjet, do më thonë që të botëror, unë jam i sigurt që kjo ka me marrë kupën e botës, sepse nuk e meriton mu pensionue pa e pas edhe kupën e botës. Kështu që sot prej ora 7 ulno e shijone magjin e babës të futbollit.